Numri i rasteve të shtuar të infektuar nga COVID-19 në Durrës ka shkuar në mbylljen e disa institucioneve në qytet. Kështu, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor Durrës ka mbyllur Inspektoratin e Mbrojtjes së Territorit për një periudhë dyjavore, i cili pritet të rihapet në datën 15 shkurt. Gjithashtu, edhe ambientet pranë policisë bashkiake Durrës pas konfirmimit të 5 rasteve pozitive me koronavirus do të qëndrojnë të mbyllura. Sipas Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor Durrës, gjatë muajit shkurt janë inspektuar 408 subjekte dhe janë kryer 4653 monitorime dhe këshillime për vendosjen e maskës të qytetarët në rrugë.